Zahir Bayezid. I know that is hero and populist and this very strong man. Ludmila Makej ka mësuar pak prej historisë së dhimbshme të luftës së vendit, i cili është shëndruar në shtëpinë të saj për më shumë se një muaj. Hjekat që kaluan kosovarët ngjasojnë me atë që tash po përjetojnë kjo dhe bashkëvendasit e saj. Megjithatë, gjatë qëndrimit në Prishtinë, gazetares ukrainase një shpresë solli ringjallja e Kosovës pas luftës. Kam kërkuar nga kolegët e mi të mi tregojnë vendet e bombarduara në Prishtinë. Në atë vend, sot nuk vrejet se ai vend ka qenë i bombarduar. Kjo është një shenjë mirë që tregon se gjithçka mund të ndërtohet dhe të rregullohet. Makej vlerëson shumë mikpritjen e kosovarëve për të cilën i kanë njoftuar edhe kolegët e saj në Ukrainë, disa prej të cilave thotë se do t'i bashkohen kësaj. Kjo dhe ndihma tjera të Kosovës nuk e di sa mund të ndikojë në njohjen nga Kievi në të ardhmen, por që thotë se kjo mbështetje forcon marrëdhënien mes dy popujve. Ne jemi miq të mirë, por njohja pavarësisë është çështje diplomacie. Normalisht që qytetarët e Ukrainës nuk mund të harojnë të mirat, dhe kjo luftë na ka treguar se kush është mik dhe kush armik, dhe kjo është e paharueshme. Ukraina si është e interesuar të përvetsoj gjuhën Shqipe, disa fjaltës e cilës i di tashmë. Përshëndetje, faleminderit, s'ka përse, a popël qen, shumë mirë. Gazetaria në Kosovë po merret edhe me pasionin e vizatimit. Një të tillë në stilin tradicional Ukrainas, Petri Kivka i adhuroi ekipit të klanit.